Bismillahirrahmanirrahim. E falenderojmë Allahun e lartësuam, salavatet dhe selamet ja dërgojmë pejgamberit tonë Muhammedit alayhi salatu vesselam, familjes dhe shokëve të tij dhe gjithë atyre që kanë pasur dhe vazhdojnë ta pasojnë me mirësi deri në ringjall. Këtë video të shkurt inshallahu taala do të adresojmë një këshill ndaj të gjithë atyre vëllezërve besimtar që marrin pjesë në faljen e namazit të xhumas. Mirpo fatkeqësisht e gjejmë se her pas here angazhohen me telefonat e tyre në momentin kur imami fillon hutben dhe sqaron ata që ka përgatit në hutben. Ne e dim se pejgamberi alayhi salatu wassalam na ka tregu në hadithet e ti se ai i cili angazhohet me diçka tjetër gjatë momentit kur imami spjegon hutben e ti, ai vetëm se ka humbur shpërblimin e hutbes. Për këtë vëllezër të dashur besimtar, gjatë momentit kur imami fillon me shpjegu hutben e ti, besimtarit nuk i lejohet që të angazhohet me diçka tjetër përveç se me dëgjimin e hutbes. Ka se angazhimi i tij me diçka tjetër, dhe në këtë rast me telefon, e humb shpërblimin e hutbes. Ka se pejgamberi alayhi salatu wassalam na ka shpjeguar një gjatë tillë, ku ka thënë hadithin e tij, kush shprek edhe një gur, ai vetëm se e ka humbur shpërblimin e hutbes. Po ashtu ka tregu pejgamberi alayhi salatu wassalam se në ditën e gjuma, dy melek nejnë tek dera e gjamis dhe shënojnë gjithë ata cilë marrin pjesë në faljen e gjumas. Por në momentin kur imami ngritët në hutbe, ata mbledhin regjistrat e tyre dhe angazhohen me dëgjimin e imamit. Për këtë arsye, vllai dashur besimtar, mos e humb shpërblimin për cilin ke ardhë në gjuma. Bën durim dhe le telefonin tanë për derisa imami është duke folë në hutbe, nga se angazhimi me telefonin tanë e ban që se vapi i hutbes në të hu. Kështu që lusim Allahun xhalla xhelaluhu që të na bëjë prej atyre që kemi kujdesshëm në adhurimet tona dhe të na bëjë prej atyre që e marrim shpërblimin e plot në ato adhurime të cilat ne i bëjmë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.